para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Blero Muharremi ka qenë shumë i pranishëm në showbizin rrëmës kohët e fundit. Martesa e tij e fundit ishte me afronadikën, e cila zgjati plot 2 vite, por me sa duket nuk ka qenë e shkruar që ata të jenë bashkë. Intervista e tij me afronën në podcastin e saj zgjoi shumë thashë theme për një rikthim mes tyre, por me sa duket nuk bëhet fjalë për rikthim. Së fundmi Blero ka lënë pa fjalë ndjekësit e tij me postimin e tij në Instagram. Këngëtari ndau një fotografi nga Zvicra duke shkruar shtëpi. Kujtojmë se dy ishte dashurat e tij janë nga ky vend. Afronadika, siç e përmendëm më lart, jeton në Zvicër dhe dashura e tij Baby qunda së fundmi. Shtëpia e së cilës po pret Bleron, apo ndoshta ka diçka që artisti po e mban sekret. Këtë gjë e di vetëm Blero.